Pas debatit të tensionuar në një emision televiziv ku gati sa nuk erdhi deri te përplasja fizike mes deputetit të vetëvendosjes Nazir Kraki dhe analistit Parim Olluri, ka reaguar edhe deputetja Donika Gërvalla. Me një postim në rrjetet sociale, Gërvalla ka përdorur gjuhë të ashpër ndaj emisionit dhe pjesëmarrësve duke i quajtur rrugaç, televizion rrugaç, moderator rrugaç, analist mercenar rrugaç, por me profesor Nazir Krakin kote keni, as nuk mateni, e as nuk ja dilni dot, në mes të llumit tuaj shkëlqen dia dhe digniteti i tij, marrë ju qoftë, ka shkruar ajo. Një situatë e pakëndshme ka ndodhur të martën në emisionin Pressing në këtë shtat, pasi në studio ka eskaluar debati mes deputetit të listës Guxon Nazir Kraki dhe gazetarit Parim Olluri. E pas kësaj, një reagim e ka bërë edhe ministrja në detyrë të punëve të jashtme Donika Gërvalla duke kritikuar televizionin, moderatorin dhe gazetarin. Televizion rrugaç, moderator rrugaç, analist mercenar rrugaç, por me profesor Nazir Krakin kote keni, as nuk mateni, as nuk ja dilni dot, në mes të llumit tuaj shkëlqen dia dhe digniteti i tij, marrë ju qoftë, ka shkruar Donika Gërvalla. Asociacioni i gazetarëve të Kosovës ka reaguar rreth kësaj, duke thënë se gjuha e saj është e papranueshme. Asociacioni i gazetarëve të Kosovës e vlerëson si të papranueshme dhe të padinjitetshme për postin që mban sulmin me gjuhë të ulët të zëvendës kryeministres në detyrë Donika Gërvalla dhe televizionit shtat dhe gazetarit Leonard Kërçukuj. Autori i emisionit Pressing, AGK-ja dënon ashpër një fjalor të tillë nga një zyrtare e lartë e shtetit që synon të minojë punën e televizionit dhe gazetarisë në një medium ku ajo vetë ka dhënë intervista. AKG-ja njofton zyrtarët e qeverisë në detyrë dhe përfaqësuesit e Partisë Shumicë të mandatit të kaluar që të tregohen të përmbajtur në reagimet e tyre publike duke mos vazhduar me sulme frontale ndaj mediave. AGK-ja dënon çdo formë dhune dhe mungesë tolerance që manifestohet në transmetimet e drejtpërdrejta të debateve politike.